Një krim i rëndë brënda familje su shënua në e para të mëngjesit në një banes private, në zonën e shkozës në krye qytet, një 23 vjeqar që dojë përvdekje kunatën e ti dhe më pasu u vetvra. policia tha se Roland Sinani rëthorës 4 të mëngjesit, hyri në dhomën e gjumit këndo ku dhe kunatë e ti Migena Sinani dhe e që dojë përvdekje me një armë të lojt pistolet, pra nënës ndo dhe edhe vajza 2 vjeqare, e cila për fatë të mirë nuk pësoj lëndime, dërsa fëmija tjetër i saj një djalë 4 vjeqarë nuk ndodhej në banesë, pasi nëna e kishtë dërguar të prinderit në zonën e Lundrës. Pasi kryu vrasin e nusës së vëllajt, policia thot sa e doli në oborin e banesës dhe vrau veten. Në momentin e krimit tronditës në shtëpin do dhe shin dy prinderit e Roland Sinanit, nërsa bashorti Migenës ishte në punë pasi punonte si taksist, turni të ret, hetu e si morën në pyjt e dytë moshuarit për të mësuar më shumë rreth dinamikës së njarjes. Nëna e 23 vjeqarit ju tha hetu e zvese e birin me pisolet në dorë dhe i kërkoj ati që talinte dhe të binte për të fjetur, Në momentin që dhe gjoj krizmat, ajo tha se shkoj me njëherë në dhomën e nuses dhe i gjithja të të pajet, nërsa bashorti i saj doli pas të birit në obor. Për hetu esit mister në bete i faktis se pistoleta e krimit nuk u gjithë pran trupit të pajet të Roland Sinanit, edhe pse nga mënyra se si viktima kishte rën, nuk lin të vend për asnjë dyshim veç se a ishte vetvrar. Hetu esit zbuluan se ishte baba i viktimës i cili e kishte zhvendosur pistoleten nuk ushte e të e tronditja fort psikike. Një djali i ri që punon si kamarier në zonë dhe një vajzë e cila ishte nisur herët për në punë u përballë me Roland Sinanin në momentin kur sapo kishte vrarë kunatën. Djali dëshmoi se ai ndodhej te dera e avlis kur qelloi fillimisht në ajër dhe një moment i drejtoi armën, ai u tremb dhe u largua. Kamarieri tha se më pas dëgjoi krismën, ndërsa një fëmijë tjetër ju tha hetuesve se dëgjoi tre krisma arme dhe fill më pas të bërtitura. Nga të dhënat e para rezulton se 43 vjeçari vuante nga depresioni dhe merrte ilaçe. Për një kohë të gjatë ai kishte qenë i papunë dhe kohët e fundit ishte punësuar në një gomisteri, nërsa Migena në e dy fëmive kishte punuar në market, por kohët e fundit ishte shkëputur për të kujdesur për të vejgjit e saj dhe prindrit e bashortit, të cilit ishi në gjëndje jotë mirë shëndetsore, fëshin thanë se pjestarët e familje Sinani ishi njerës të qedhe dhe shumë të distancuar nga të tjerët, Familja jetonte në kushte jotë mira ekonomike.